Ndërsa natyra ka veshur mantelin jeshil, po shkëmbëve të malit të Tomorit qyteti zgjohet ndryshe nga ditët e tjera. Para ditën e 10 majit, sheshi Tomori në qytetin e Poliçanit, në ndihmujt e marshit të fizkulturistëve, priti mbi 80 ciklistë profesionistë, parashutistë dhe alpinistë nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe nga vende të ndryshme të Evropës. Ardhja e tyre ishte një festë bashkisë për të organizuar veprimtarinë e përbashkët në ditën e çeljes së sezonit turistik malor Tomor 2014. Data 10 dhe 11 maj do të bëhen traditë e përvitshme për tërheqjen e grupeve të tjera me interesa të veçanta për turizmin malor. Me ide të kryetarit të bashkisë së qytetit të Poliçanit, Adriatik Zotkaj, kjo ftesë përfshiu një sër aktivitetesh, ku nga më të spikaturit ishte edhe nisja e ciklistëve drejt malit të Tomorit në Kulmak. Ceremonia e hapjes së aktivitetit nisi me fjalën e mirëseardhjes së organizatorëve, ku të rinjtë shoqatës së biçikletave malore të Shqipërisë i dhuruan kreut të bashkisë Zotkaj një certifikat mirënjohjeje për mikpritjen dhe promovimin e turizmit malor, pikërisht përmes sportit. Ne zgjodhëm jo rastësisht malin e Tomorit si një nga vendet më të bukura në Shqipëri për pjesën sportive, sepse ajo është që na intereson ne ciklistëve, alpinistëve, parashutistëve. Është një mal që ka çdo lloj resursi dhe është një mal që duhet shfrytzuar për sport, për turizëm, për aventurë. Dhe normalisht ju takon ju të parëve që ta ngrini sa më lart emrin e malit të Tomorit. Do bëhet nisja për malin e Tomorit, ku do akomodohen veprimtarë sportiv, do zhvillohen aktivitete sportive. Janë të lutur dhe qytetarë të tjerë për të ndjekur, sipas mundësive për nivelin e lartë. Dhe njëkohësisht të ftohet e parë të këtij aktiviteti mund të jenë një sy policarit, Majsa Karmusi. I gjithë grupi i sportistëve përcolli mesazhin e gjenerimit të jetës së qytetit, që nga fëmijët, të rinjt e deri tek të moshuarit. Qytetarë dhe sportistë së bashku uruan njëri tjetrin për një sezon veror të mbar dhe më tej u bë nisja për në Tomor. Itinerari i grupit të sportistëve do të ndiqej nëpërmjet rrugëkalimit më të ri dhe më të afërt për në malin e Tomorit, rruga drejt Kulmakut. Në orën 5 pasdite, sportistët mbërritën në mal dhe nisën përgatitjet e para për të kaluar një natë në natyrë. Pas çeljes zyrtare nga Bashkia e Poliçanit të sezonit turistik malor, ne ndodhemi në malin e Tomorit dhe pamja para neshkujve, siç e shikoni, nuk ka shkrirë ende dëbora. Ekspedita jonë do të vazhdojë drejt fshatit të improvisuar, më pas ne do të nisemi drejt qytetit të Poliçanit me ekspeditën e ciklistëve dhe të parashutistëve. Rreth kurorës së malit ende duken gjurmët e dëborës rreth ditëve të fundit. Ajri i pastër, gjelbërimi dhe relievi befason pjesëmarrësit. Me gjithë dëshirën e madhe për të ngjitur dhe për shkuar rrugën sa më shpejt dhe pa krijuar incidente apo lodhje fizike për shkak të terrenit tepër të thyer malor, me shpirtin e garës dhe moshën e re, ciklistët arritën të zbresin në kohë rekord në qytet. Ne kemi projekte konkrete për turizmin e Malit Tomorit, që nga rikonstruksioni i rrugës të Malit Tomorit, një premtim i dhënë dhe i mbajtur nga kryeministri i Shqipërisë, i cili do të fillojë në muajin qershor me fondet e fondit zhvillimit dhe qeverisë shqiptare. Projekti ynë është që distanca që sot është 20 km për të shkuar nga qyteti Poliçanit në malin e Tomorit, ne kemi bërë një projekt të tillë që e shkurtojmë prej 8 km dhe distanca do jetë 12 km. Veç projektit të turizmit, ne kemi projekte të tjera për bujqësinë, për blegtorinë, duke orientuar tregun drejt prodhimeve bio. Ne dëshirojmë që këta të jenë dallëndyshët e para për të treguar ullën shumë sportistëve tjerë dhe turistëve. Kjo eksperiencë ne dëshirojmë ashtu siç është edhe festa tradicionale dhe kombëtare e 20 gushit për hapjen e peligrinazhit, e cila zhvillohet në qytetin Poliçanit. Dhe kjo festë e nisur dje me këta sportistë të talentuar, kthehet si një festë kombëtare drejt turizmit malor në malin e Tomorit. Vështirë se gjen terren më të përshtatshëm për të zhvilluar, pse jo, edhe gara zyrtare të ciklizmit malor në Tomor. Pamjet piktoreske dhe madhështore që vazhdojnë të mbeten të tilla që nga lashtësia, atëherë kur Homeri, Straboni dhe shumë historian jo më kote përshkruan si tempullin e perëndive, në këmbët të cilit shtrihej banimi i Dodonës. Njerëzit kanë ndryshuar, por mali është prapa atje. Sot na duket se ai ka nevojë të ngjitemi të gjithë, i shijojmë bukuritë, natyrën, ajrin, ujin dhe jo vetëm kaq por ta mbrojmë edhe prej shfrytëzimit barbar që është bërë pas viteve 90 nga ta ashtu quajturit pronar, edhe pse ligji e cilëson atë të shpallur si park kombëtar me një sipërfaqe prej 4000 hektarësh.
por mundësit për t'ju ngjitur malit dhe për t'i marrë atyre resurset e një turizmi malor elitar sa po kanë filluar, teksa kërkohet infrastruktur dhe kushtet të mira për të cilat ne morëm zotimin se herën tjetër që do të ngjitemi në Tomorr, diçka do të ndryshoj për më mirë.